është koha për Ufsin të ndërruar shkuese, do të flasim fillimisht për deputetin e PDK-s Xhavet Hagiti. E kemi parë se si jashtë rendit të ditës në seancën e Kuvendit të Kosovës, ai ka folur për akuzat që janë bërë kohë pas kohë për vrasjet e pas luftës. Dhe në proces nuk ka mundur të dëgjoj kundërshtit që vinin nga deputetët e tjerë në sallë. Dëgjojnë zëra femrash, si pas zgjasave të deputetit së AK-s, Donika Kadaj Bujupi, duke kundërshtuar. Shohim përgjigjen e ashpër që jepaj. Kanë fillu me më akuzu me njerë mas luftës, që e kom vra Ahmet Krasniqin, që e kom vra Ilir Konushevcin, që e kom vra Ali Ukën, që e kom vra Tahir Zemaj, që e kom vra zdi e zdi kanë, bilen fund edhe që unë, ose Azem Syla, pas kanë, full me telefon dhe pasojat e telefonatave tona, është vra mbëllë, është vra mujë Krasniqi, është vra mbëllë, është vra mujë Krasniqi. Klasim tash për disa qenë në Prizren, dhe shojmë reagimin ndaj tyre, as pak human të disa grave. Në Prizren janë kolegët që po përcjellin dokufesin atje, që në kanë dërguar këto pamje. Thank you.